Deputeti i Partisë Socialiste Petro Koçi ka publikuar një dokument të deklasifikuar të periudhës kur Sali Berisha ishte kryetari i Këshillit të Mbrojtjes. Dokumenti, që më parë ishte i klasifikuar si sekret, i përket një vendimi të marrë nga Berisha dhe sipas Koçit përbën një ndër aktet më të dëmshme për sistemin ushtarak shqiptar. Sipas deputetit socialist, vendimi i publikuar tregon se ish presidenti Berisha ka qenë përgjegjës për mbylljen e shkollës ushtarake Skënderbej, një institucion i rëndësishëm për formimin e oficerëve dhe kuadrove të lartë ushtarak në vend. Ja kush i vuri flakën shkollës ushtarake Skënderbej. Ky akt antikombëtar e dërmoi institucionin që i jepte Shqipërisë jo vetëm garanci të padiskutueshme në fushën e edukimit ushtarak, por që i jepte adheut deri burra shteti. Haram, shkruan Koçi në rrjetin e tij social. Koçi thekson se kjo goditje e rënda e arsimit ushtarak përfaqëson një tradhtim ndaj interesit kombëtar dhe se pasojat e këtij vendimi janë ndier për dekada me radhë në strukturat e mbrojtjes dhe sigurisë kombëtare. Publikimi i këtij dokumenti vjen në një moment ku debati politik për rolin e figurave historike në rënimin apo ndërtimin e institucioneve shtetërore është rikthyer fuqishëm në skenën publike.